Ngjarje e rëndë ka tronditur komunitetin e Gjirokastrës, ku një 17 vjeçar u gjet pa shenja jete në banesën e tij në fshatin Valar të dielën më 20 prill. I riu Vehip Peçi, nxënës i gjimnazit Siri Shaplo, i ka dhënë fund jetës përmes vetvarjes. Ngjarja ndodhi rreth orës 13:30, kur ai u transportua me urgjencë nga familjarët në Spitalin Rajonal të Gjirokastrës, por mjekët konfirmuan se i riu kishte ndruar jetë para mbërritjes. Burime pranë familjes bëjnë me dije se 17 vjeçari po kalonte një periudhë të vështirë psikologjike. Ai kishte shfaqur shenja të izolimit dhe melankolisë, megjithatë nuk ndodhej në ndonjë trajtim të rregullt mjekësor. Ekspertët kishin sugjeruar ndërhyrje të specializuar, por duket se sinjalet nuk janë marrë në kohë seriozisht. Vehipi kishte paralajmëruar aktin tragjik duke i rrëfyer mendimet e tij disa prej shokëve më të afërt, ndërsa në banesë janë gjetur edhe disa shënime, ku i kërkon ndjes prindërve, mësuesve, psikologes që e ka trajtuar dhe miqve për shqetësimet që mendonte se kishte shkaktuar. Ai jetonte në fshatin Valar me nënën dhe 2 motrat më të vogla, ndërsa ai ati punonte si kuzhinier në një anije në Greqi dhe ndodhej shpesh larg familjes për periudha të gjata. Policia ka sekuestruar telefonin, shënimet e lëna dhe disa sende personale, ndërsa ka nisur marrje në pyetje të bashkëmoshatarëve dhe stafit të shkollës për të ndihmuar në zbardhjen e motivit të ngjarjes. Hetuesit po ndjekin disa pista, përfshirë dhe mundësinë e një ndikimi me natyrë fetare, ndërsa kjo nuk konsiderohet si një pistë kryesore për momentin. Ngjarja vjen vetëm 2 muaj pas vetvrasjes së një tjetër 17 vjeçareje, Irsa Meçollari, nga e njëjta shkollë. Deri tani, policia nuk ka konstatuar ndonjë lidhje direkte midis 2 rasteve, por po heton nëse ka pasur nxitje të njëjtë apo ndikime të përbashkëta. Vehip Peçi ishte i njohur më parë si një djalë aktiv dhe i komunikueshëm, me vështirësi tipike të moshës, por pa histori të bullizmit apo izolimit ekstrem nga ambienti shkollor, duke bërë që kjo tragjedi të mbetet edhe më e pashpjegueshme për komunitetin. Ngjarja ka tronditur thellësisht familjen, shokut dhe gjithë komunitetin lokal, teksa ngre një tjetër alarm për shëndetin mendor të adoleshentëve dhe nevojën urgjente për mbështetje sistematike dhe ndërhyrje në kohë.